Ndërkohë kam shkëputur edhe reagimin e një prej deputeteve të Partisë Demokratike në Parlamentin Shqiptar, zonja Flutura Açka, nëse regjia mund të më ndihmojë, e trishtueshme për ne, humsat dhe babadumsat. Tani fajtorët të ikin në shtëpi, jo të kërkojnë alibi. Jo Shqiprin nuk e fituam, por Himarën e helenizuam dhe tropojën të kërcej Tallava e detyruam. Pjesë humbjes son janë edhe showmenët dhe analistët e mbrëmjeve tona politike që i ngopën të djathët me rrenën e madhe të rilindjes blu në për ekranet bujare me para e pabesi të dhuruara nga banda Mavi. Keni moral të flisni ende ju për demokraci. Ky ishte reagimi i deputetes Flutura Açka. Ndërkohë, nëse regjia mund të më ndihmojë, kam shkëputur edhe reagimin e zotit Agron Gjekmarkaj, deputeti qarkut të Lezhës, nënkryetar i Parlamentit Shqipërisë. Opozita duhet të rithemelohet. Foltorja me revanshin e saj dhe Vulja me skythërinë e vet duhet ta ulin si parin. Kjo nuk bëhet me fytyrat si sholl kundrejt as që nuk skuqen e as nuk zverdhen. Duhet të vendosë qëllimet e veta në kontekstin e modernitetit shqiptar. Duhet të shirohet nga varmihësit e saj, të vjetër apo të rinj. Duhet të rivendos miqësinë dhe dialogun me Shtetet e Bashkuara, ndryshe fatkeqësit nuk do të na ndahen deri në pikën që tragjikja të shndrohet në komike. Ky është reagimi i zotit Agron Gjekmarkaj.